1.133 fëmijë janë vrarë nga forcat paramilitare sërbe në vitin 1999 në Kosovë. 109 të tjerë janë zhdukur. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve të ejtën u marshua në Prishtinë. Po marshohet për 1.432 fëmijë të vrarë gjatë luftës në Kosovë, por në mesin e të zhdukurve ka shumë fëmijë për fatin e të cilve sot e kësaj dite nuk din as prindrit e tyre. Jemi dolë sepse është shumë keq se fëmijëve shqiptarë është shu ëndra e së ardhmes, edhe kanë mbetë për gjithmonë fëmijë. Jemi dolë gjithashtu edhe me rikujtu edhe mi nderu familjet e këtyre fëmijëve sepse historia që harrohet përsëritet. Sipas organizatorëve të këtij marshi, për fëmijët e vrarë, institucionet nuk kanë bërë asgjë. Shenjë simbolike, edhe me u prek ndërgjegjen, edhe qeverive tona të njëpasnjëshme, sa asnjëra prej tyre nuk e pat as kujdesin minimal, tu angrit këtyre fëmijëve në shenjë të kujdeses historike, qoftë një obelisk, qoftë një shtatore, qoftë një pllak për kujtimore. Lidhia ka qenë 6 muajshe. 23 fëmijë të vrarë i përkasin vetëm familjes Muqolli nga Pokleku i Drenasit, të cilët janë vrarë gjatë vitit 1998. Gjatë vitit janë vrarë 2 fëmijë. Asnjëherë nuk janë ulur, as nuk janë akuzuar ata që kanë kryer krime. Por në vend të tyre po ulen njerëz të cilët luftuan e mbrojtën dhe na sollën lirinë e vendit. Për fëmijët e vrarë gjatë luftës në Kosovë, ishte planifikuar të ndërtohej një obelisk, i cili ka mbetur vetëm si një plan.